Dëgjojeni pak, ju lutem. Santianës, ju shumëti me ditë që ikon që kanë boju. Santianës dhe ylli. Po e nisi me yllin, do më thonë, kurpim pak ma shumë në zjerë perla në thojzat tila, si që në zjerë në nishë banorë, cilë ti ke goshdu. Një, dy, Santianës, qështu është kur i lejon njerës me një status caktum, njëtën e tyne private, me pas ma te për akces të tisë, shta që duhet. Kjo është fatura jote e këti. Po, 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 po.